Mirëmbrëma nga unë Eritan Sejamini. Zgjedhjet që posa përfunduan ishin të tetat që u zhvilluan me një sistem zgjedhor të ndryshëm nga ai me të cilin u zhvilluan zgjedhjet e mëparshme. Të tetat në këto 30 vjet të pluralizmit politik në Shqipëri. Në këto zgjedhje gjithashtu u fut me një sistem i cili u ndryshua pak ditë një pjesë dhe një pjesë tjetër pak javë para ditës së votimit, duke lënë pak kohë për të ambientuar me këtë sistem tek votuesit dhe forcat politike të vendit. Nga ana tjetër, këto ndryshime zgjedhore të bëra në mënyrë një anshme nga Partia Socialiste në pushtet, u sulmuan, u kundërshtuan dhe u paragjykuan nga të gjitha forcat e tjera politike, pjesa më e madhe të cilave morën pjesë në këto zgjedhje, të cilat paralajmëruan se ndryshimet do të prishnin procesin e ndershëm dhe të lirë zgjedhor. Tashmë zgjedhjet kanë ndodhur dhe na mbetet të shikojmë a u vërtetuan shqetësimet, a pati probleme, a pati përmirësime në procesin zgjedhor si pasojë e këtij sistemi të ri zgjedhor? Pikërisht kjo do jetë fokusi i emisionit tonë të sotëm. Me pak fjalë fillon tani, na ndiqni. Në tabelën pas me e janë përmbledhur rezultatet e përgjigjes së kësaj pyetje. Pra kë do zgjidhin? Partit, kandidatin apo partit dhe kandidatin? 96% kanë thënë që do votojnë për parti politike, por mund të votojnë për kandidatin e një partie tjetër, pra jo për kandidatin e partisë që kanë zgjedhur. Sistemi jonë zgjedhor e bën të pamundur që të votosh për një parti dhe një kandidat të një partie tjetër. Që do thotë 27% e votuesve potencial, tani kur jemi pak më shumë se një muaj gjysmë nga zgjedhjet, akoma janë të painformuar se si do votohet. Ky është shqetësimi që ne ngritëm rreth një muaj gjysmë para zgjedhjeve, bazuar mbi sondazhet e zhvilluara nga Euronews Albania, të cilat treguan mungesë njohurie të sistemit tek votuesit. Fatkeqësisht, ndodhi ajo që ne patëm frikë. Numri i votave të pavlefshme, i hedhur nga qytetarët të cilët nuk kuptuan mënyrën e saktë se si të votoshin, në këto zgjedhje ishte i lartë. Në zgjedhjet e 25 prillit morën pjesë rreth 1.67 milion votues, nga pothuajse 3.5 milion votues të regjistruar në lista, më shumë se 3.5 milion. Duke qënë se rreth 1.4 milion prej tyre, pothuajse 1.4 milion prej tyre janë votues të cilët janë jashtë Shqipërisë. Në fakt pjesëmarrja në zgjedhje është ndryshe nga zyrtarja raportuar për 46%. Pjesëmarrja reale në zgjedhje mund të ketë qenë me llogaritjen që ne kemi bërë diku tek rreth 75%. Pra edhe një herë, duke përjashtuar ata qytetar me të drejtë vote të cilët nuk jetojnë në Shqipëri në mënyrë të përhershme, pjesëmarrja në këto zgjedhje ka qenë diku të paktën rreth 75%. Nga gjitha këto vota, nga gjitha votues që morën pjesë në zgjedhje, rreth 83.000 vota, më shumë se 80.000 vota, ishin vota të pavlefshme. Kjo është bara sa 5% e të gjithë votave të hedhura në këto zgjedhje. Është një numër i madh votash, krejtësisht i pazakont, që ka varjuar nga një qark në një qark tjetër, dhe mesatarja e votave të pavlefshme në çdo lloj qarku ka qenë diku ke 5.4%. Në këtë grafik tregohet përqindja e votave pavlefshme në çdo qark. Kulmi i votave pavlefshme është arritur në qarkun e Dibrës me 6.70% dhe në qarkun e Berati me 6.54% dhe niveli më i ulët i votave pavlefshme ka qenë në qarkun e Tiranës 3.8%, gjë që vërteton edhe tezën që informacioni ka qenë një element shumë i rëndësishëm i votave të pavlefshme. Për të parë se sa ndryshe është ky vit këto zgjedhje nga zgjedhjet më parshme për sa i përket këtyre votave pavlefshme, mjaft të shikojmë një vështrim historik të përqindjes së këtyre votave në vite. Duke filluar që nga viti 2005, shikohet që përqindja e votave pavlefshme ka qenë më e ulët se 2%, pak më shumë se 2% në të gjitha vitet ku nuk ka pasur ndryshime zgjedhore. Përjashtim më vitin 2009, ku për herë të parë u kaluan nga sistemi majoritar në sistemin proporcional, pra edhe këtu kemi pasur një ndryshim të sistemit dhe ka pasur menjëherë një rritje të votave pavlefshme dhe natyrisht kulmi ka të bëjë me zgjedhjet e këtij viti ku numri i votave pavlefshme ka arritur 5% në shkallë kombëtare. Për ta kuptuar se sa shumë janë këto vota, mjafton që t'ju them që Partia Socialdemokrate duke marrë më pak se 3% të votave ka arritur që të marrë 3 mandate në kuvendin e Shqipërisë dhe mund të them që është rezultati i pestë, në qoftë se do ta quonim një rezultat i vetëm si një subjekt zgjedhor, votën e pavlefshme do të ishte subjekti i pestë zgjedhor në këtë zgjedhje për partia e pestë në Shqipëri mbas Partisë Socialiste, Partisë Demokratike, LSI-s edhe Partisë Social Demokrate.
Sikurse është diskutuar, shkaku kryesor i pavlefshmërisë ka të bëjë mungesa e njohjes me sistemin e votimit. Mbi të gjitha, rasti më i shpesh është ai kur është zgjedhur një kandidat i një partie tjetër dhe një parti tjetër. Ose kur janë zgjedhur dy parti, pra dy subjekte zgjedhore, në vend që të zgjidhësh një parti edhe një kandidat zgjedhor. Mësimi nga kjo që ka ndodhur është që ndryshimet zgjedhore duhet bëhen kohë përpara se të vijë dita e votimit dhe që publiku, votuesit, ka nevojë për një fushat informuese për mënyrën e votimit sa herë që ndryshon sistemi, veçanërisht kur ndryshon sistemi, por në përgjithësi sa herë që kemi zgjedhje. Elementi dytë i ri i këtyre zgjedhjeve që u testua në ditën e votimit është vota preferenciale. Ndryshe nga më parë, në sistemin proporcional, këtë herë votuesit patën të drejtën që përveç partisë të zgjidhnin edhe një kandidat në listën e partisë, pra të shprehin preferencën e tyre përmes të një vote të vetme për një nga kandidatët në listën e partisë, të cilin ata donin apo të cilën ata donin që ta shikonin në kuvend më shumë se gjithë të tjerët. Vota preferenciale në kuptimin e votimit mund të quhet një sukses i padiskutueshëm i këtyre zgjedhjeve. Është e qartë që votuesit duan të votojnë direkt për kandidatin e tyre dhe jo thjesht për partinë. Edhe pse kishte shumë paqartësi, edhe pse partitë politike u përpoqën që të shkurajonin votën për kandidatët për të mos u ngatruar me votën për partinë, pra për të maksimizuar votën partiake, një numër i madh shqiptarë, shumica e tyre, zgjodhën që të votojnë jo vetëm për partinë, por edhe për një nga kandidatët në listat e tyre. Në fakt, në gjithë territorin e Shqipërisë, rreth 72%, më shumë se 72% e të gjithë votuesve votuan jo vetëm për një subjekt zgjedhor, por edhe për një kandidat, ose vetëm për një kandidat pa votuar për subjektin, pasi vota kandidatit i kalon direkt votës së subjektit. Në total, 1.007.265 votues ushtruan të drejtën për të shprehur preferencën për një kandidat në listën e partisë. Vetëm 384.680 prej tyre votuan vetëm për subjektin pa votuar për një kandidat në parti. Le të shikojmë se si është votuar pjesëmarrja në votimin preferencial në të gjitha qarqet e vendit. Siç e shikoni, ka pasur një shpërndarje të ndryshme. Maksimumi i votës preferenciale është arritur në qytetin e Korçës dhe në qarkun e Korçës dhe pasaj në atë të Lezhës, Shkodra ka pasur të lartë dhe pasaj Tirana. Ndërkohë që në qarqet ku është votuar më pak vota kandidatët, pra shprehur më pak vota preferenciale, është Vlora me vetëm 60%, prapë është një numër i madh votuesish, dhe pastaj Durrësi me 59%, 1% më pak se Vlora, dhe pastaj kemi Beratin. Megjithatë, përqindja e votës preferenciale në shkallë kombëtare ka qenë e jashtëzakonshme dhe vërtetoi një gjë që shqiptarët preferojnë të votojnë për kandidatin që do t'i përfaqësojë në kuvend. Madje, ky lloj sistemi, kjo lloj vote preferenciale u sigurua kur pati parti politike, në radhë të parë Partia Demokratike, të cilat e shkurajuan fushatën e kandidatëve për emrin e tyre personal. Është një taktikë e dyshimtë të Partisë Demokratike, sepse sipas ligjit çdo votë personale, edhe nëse nuk zgjidhet partia i shkon partisë, dhe çdo kush që merr një votë për vete ja ka çuar automatikisht atë votë partisë, por megjithatë e vërteta është që votuesit votuan për kandidatët. Shikoni se si është përqindja e votimit tek të gjitha partitë. Pra pavarësisht se partitë zgjodhin taktika të ndryshme, disa inkurajuan votimin preferencial, disa jo, pothuajse përqindja e votuesve që votuan për votë profesionale midis votuesve të partive të ndryshme është pothuajse e njëjtë, që është diku në nivelin e 75%, 76% PD-ja, 76% Lista dhe më pak Partia Socialiste. Sistemi tjetër që u provua në këto zgjedhje është proporcionaliteti. Një nga karakteristikat e sistemit është shpërndarja e përqindjes së votës popullore në vende në kuvendin e Shqipërisë. Subjektet zgjedhore hyjnë në garë të barabartë, marrin një përqindje të caktuar të votës popullore dhe pasaj mbi këtë bazë duhet marrin vende në kuvend. Por problemi është që sistemi ynë proporcional nuk është besnikërisht proporcional. Ai deformon proporcionalitetin e votës popullore. Le të shikohim disa të dhëna për të kuptuar se si ka ndodhur ky deformim dhe sa ka ndodhur ky deformim. Në rastin e Partisë Socialdemokrate, ajo ka marrë 2% të votës popullore dhe ka marrë 2% të vendeve në kuvend 3 mandate. Në rastin e LSI-së, ajo ka marrë rreth 7%, pak më pak se 7% të votës popullore, por ka marrë vetëm 3% të vendeve në kuvend, pra ka qenë e çfavorizuar nga sistemi i proporcionalitetit. PD-ja ka marrë 39% të votës popullore
dhe 42% të vendeve në kuvend, dhe PS-ja me 49% të votës popullore, pra më pak se gjysma, ka marrë 58%, pra më shumë se gjysma e vendeve në kuvend, saktësisht 74 mandate. Kjo gjë tregon që një mandat për parti të ndryshme është marrë me një numër të ndryshëm votash. Le të shikojmë se sa vota është dashur për një mandat për secilin prej partive politike. Siç e shikoni, tre parti, Partia Socialdemokrate, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, kanë arritur të marrë një mandat me një numër të përafërt votash. Më i ulti është tek Partia Socialiste, pastaj Partia Demokratike, është pak më i lartë me 11.000 vota për një mandat Partisë Demokrate, dhe shikoni rastin e LSI-s. Një mandat është marrë me pothuajse 27.000 vota, ose gati-gati, 2.7 herë, po gati-gati 3 herë më shumë për një mandat vetëm se sa Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Fakti është që sistemi që ne kemi dhe mënyra shpërndarjes së votave favorizon partitë e vogla lokale dhe ndëshkon partitë e vogla kombëtare. Shikoni, Partia Socialdemokrate, duke qenë se votat e saj janë përqendruar kryesisht në Tiranë, ku mori një mandat, dhe në Shkodër, ku mori dy mandate, me një numër më të vogël votash, ka marrë tre mandate, numër më të vogël votash për mandat, ka marrë tre mandate. Ndërsa Partia Lëvizja Socialiste për Integrim, duke qenë se është parti kombëtare, duke qenë se ka marrë votat në gjithë Shqipërinë, ka arritur të marrë pak mandate, megjithëse në total ka marrë një numër të madh. Pra, ky sistem favorizon partit e vogla lokale që përqendrohen në një zonë të vogël gjitha votat e tyre dhe që favorizon partit kombëtare, të vogla kombëtare. Nga ana tjetër, për shkak të sistemit, favorizohen partit më të mëdhaja. Si që shikoni, është favorizuar Partia Socialiste e para dhe pasaj Partia Demokratike, kur vjen puna tek shpërndarja mandateve. Gjithashtu, një problem i madh i sistemit është rajonalizmi. Kështu, Nisma Thurje, megjithëse ka marrë 10.000 vota, e shpërndar në gjithë Shqipërinë, nuk ka prodhuar dot mandat, sepse në asnjë nga qarqet nuk ka arritur dot. Të njëjtën gjë ka vuajtur edhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Që do thotë, sistemi i fragmentuar rajonal i sistemit zgjedhor shqiptar dhe mënyra shpërndarjes së mandateve me metodën de Hondt favorizon partitë mëdha dhe mes partive të vogla favorizon ato parti të cilat janë të përqendruara, pra që janë parti lokale dhe parti kombëtare. Këto janë dy probleme që ky sistemi ka dhe që duhet të konsiderohen në të ardhmen. Ajo që është më e rëndësishme është që megjithëse ne kemi një sistem rajonal, pra Shqipëria është ndarë në 12 qarqe zgjedhore me iden për të rritur përfaqësimin zgjedhor, ky lloj sistemi ka humbur sensin pasaj sepse si pa në këto zgjedhje, personat që vënë dhe kandidojnë në qarqe të ndryshme pothuajse nuk kanë asnjë lidhje me qarqet. Mjafton të kesh pasur gjyshin nga një krahin dhe konsiderohesh si njëri i denjë për atë krahin. Siç e kemi parë në këto zgjedhje, njerëz që kanë jetuar të rjetën e tyre disa breza në Tiranë, vetëm për një farë lidhje nga shkuara, kanë vajtur me një qark tjetër, ose persona kanë vajtur nga një qark pa pasur asnjë lidhje me atë qark, as janë lindur, as janë rritur, as kanë punuar dhe as kanë jetuar ndonjëherë në qarqet për të cilat kanë përfaqësuar. Dhe duke qenë se sistemi rajonal krijon deformime të mëdha të proporcionalitetit, atëherë e mira është që ky sistem të konsiderohet në të ardhmen pasi ka humbur sensin e vet në praktik. Elementi tjetër i sistemit të rizgjedhor është që ai vendosi një prag kombëtar për kandidatët e pavarur. Është absurde, sepse kandidatët e pavarur kandidojnë në një qark të vetëm, por edhe sikur ata të arrin të fitojnë mandatin në këtë qark, ata duhet që të plotësojnë pragun kombëtar për 1% të votave në mënyrë që të gëzojnë mandatin që kanë fituar në të qark. Në këto zgjedhje fatmirësisht nuk pati asnjë kandidat pavarur që u ndëshkua, pasi asnjëri prej tyre nuk ju ofrua votave të nevojshme në qarkun përkatës për të bërë deputet, por ky është një problem i cili është i pazgjidhur dhe madje që është kontestuar në gjykatën kushtetuese nga kandidati i Dibrës Elton Debreshi. Me vist tregohet numri minimal i votave që duhet merrni kandidatët e pavarur në mënyrë që të fitoni mandatin e tyre. Edhe sikur në qarqet ku kandidonin të kishin nevojë për më pak vota për të shpallur deputeti i qarkut, duhet të plotësonin këtë prag. Në këto zgjedhje, siç e thash, diferenca ka qenë e madhe, me prashim të Bojkena Bazit në qarkun e Tiranës, me mbështetjen e vetvendosjes, i cili ka arritur të marrë pothuajse 3000 vota, asnjë kandidat tjetër nuk ka arritur të marrë një sasi të konsiderueshme votash, dhe aq më pak për t'u ofruar votave që duhen për të fituar një mandat, dhe as i bëhet fjalë pasaj për të kaluar pragun kombëtar. Megjithatë, pragu kombëtar për kandidatët e pavarur është pjesë e sistemit që ne kemi dhe nuk bën sens dhe duhet rishikuar. Elementi më i rëndësishëm i sistemit, i cili u trumbetua gjatë, për të cilin u bë luftë politike nga partitë e vogla, ishte listat e hapura. Sigurisht se kemi shpjeguar disa herë në të shkuarën, listat u hapën ose nuk u hapën, u zgjodh një proces
një metod e ndërlikuar e listave të hapura, në thel partit politike rendisin kandidatet e tyre si pas preferences partijake, pastaj votuesit votojnë, dhe vetëm nëse kandidatet jo fitues kanë arritur të sigurojnë një numër më të madh vota se sa Hersi i partisë, apo më shumë se 10.000 vota, nëse Hersi është më i madh se 10.000, atëherë ata mund të zvendësojnë një person i cili ka qenë pjesë e listës fituese, nëse vetë kanë qenë pjesë e listës jo fituese. Çfarë treguan zgjedhjet? A afroi sistemi i vërtet pushtet tek votuesit për të ndryshuar renditjen partijake? Përgjigja është jo. Në këto zgjedhje vetëm 4 kandidat të renditur në pjesën jo fituese arritën që të thyen renditjen partijake, pra t'ju marrin vendin kandidatëve të renditur në pjesën fituese nga partitë politike. Këta kandidat janë Ronaldo Rakipi dhe Fatmir Xhafaj për Partinë Socialiste në Tiranë, që spostuan 2 deputetët e fundit në listën fituese të Tiranës, Luciano Boçi, Partisë Demokratike në Elbasan, që spostoi deputetin e fundit në listën fituese të Elbasanit, si dhe Gramos Ruçi në Fier, i Partisë Socialiste, i cili gjithashtu spostoi të fundit fitues nga Partia Socialiste në listën e Fierit. Ndërkohë, votat që morën kandidatë të tjerë, të cilët nuk kanë qenë në pjesën fituese, në disa raste kanë qenë të konsiderueshme. Ka pasur raste kur kandidat në pjesën jo fituese arritën të marrin vota më shumë se secili prej kandidatëve në pjesën fituese, pa mundur që të zvendësojnë ndonjërin prej tyre në kuvendin e Shqipërisë. Dhe rasti më tipik është rasti i Agron Kaplanit të Partisë Demokratike në qarkun e Fierit. Zoti Kaplana arriti të marrë 9274 vota, por ishte renditur poshtë vendit të 5 në listën e kandidatëve të Partisë Demokratike, dhe duke qenë se nuk arriti të plotësonte numrin minimal për 10.000 votash, për rreth 766 vota, ai nuk mundi dot të zvendësojë asnjërin nga kandidatët fitues, të cilët në rastin më të mirë Luan Baçi ka marr 5315 vota dhe në rastin më të keq Eralda Bano ka marr vetëm 1295 vota. Pra, votuesit donin më shumë se çdo kush tjetër Agron Kaplanin të ishte deputeti i Partisë Demokratike në qarkun e Fierit, duke i dhënë pothuajse 10.000 vota, dhe nuk donin relativisht Eralda Banon, por sistemi ka bërë që Agron Kaplanaj të ngelet jashtë kuvendit. Rast tjetër është rasti i Tiranës, ai Pandeli Majkos. Zoti Majko ka marrë 8785 vota, dhe në qoftë se do të ishte renditur mbi bazën e votave të marra, ai do të ishte renditur i 18 nga të 74 deputetët e PS-s në qarkun e vendit. Pra, 8785 vota do të rendiste të 17-tin për numrin e votave të marrë nga një kandidat, pavarësisht nga qarku, pra në gjithë territorin e vendit për Partinë Socialiste. Ndërsa brenda Tiranës, me këtë numër votash, zoti Majko do të ishte i 7-ti më i votuari, pra i 7-ti nga 18 mandate që ka marrë Partia Socialiste në Tiranë. Që do thot, 12 personat të tjerë fitues në Tiranë ka marrë më pak vota se Pandeli Majko, i cili me gjithë këtë sukses relativ në fushatën zgjedhore nuk arriti dot që të hyjë në kuvendin e Shqipërisë. I njëjti rast është edhe në Tiranë dhe Partinë Demokratike, kemi dy kandidatë për deputet, Petri Doda dhe Orjelen Ebija, të cilët kanë marrë 5.987 dhe 5.599, më shumë se sa të paktën 6 personat të tjerë në listën fituese të Partisë Demokratike, pa mundur që të marrin një mandat. Në qoftë se do të ishin renditur vetëm mbi bazën e votave të qytetarëve, zoti Doda do të ishte i 9-ti për Partinë Demokratike në qarkun e Tiranës, dhe zonja Nebiaj e 11-ta, pra të dy do të ishin deputet të sigurt. Duhet theksuar se në qarkun e Tiranës, një deputet i Partisë Demokratike ka arritur në pjesën fituese, është bërë deputet edhe pse ka marrë diku ke 800, më pak më shumë se 800 vota në qarkun e Tiranës. Përfundimi, listat nuk janë të hapura. Partia dominon. Është pothuajse e pamundur që renditja partijake të ndryshojë. Ajo ka ndryshuar në më pak se 3% e kandidatëve në listat fituese të partive që kanë arritur që të sigurojnë përfaqësim në kuvendin e Shqipërisë. Një tjetër pasoj e pritshme teorikisht e sistemit në Shqipëri, sistemit proporcional me lista të hapura, do të ishte
ndarja e deputetëve për sa i përket votës popullore në superdeputet, të cilët sigurojnë mandatin e tyre duke marrë një numër të madh deputetësh dhe pasaj deputetë të cilët kanë shumë pak deputet. A e vërtetoi sistemi këtë gjë? Le të shikojmë disa statistika në lidhje me votën preferenciale të marrë nga kandidatët për deputet në zgjedhjet e prillit 2021. Grafiku paraqit përqindjen e deputetëve, e kandidatëve për deputet që kanë marrë numrat e caktuar votash. 5% e të gjithë kandidatëve për deputet kanë marrë 0 vota. Kanë votuar në qarqet ku nuk banojnë vet. Pra, banojnë Tiranë, por për shembull kanë kandiduar në Vlorë dhe atje nuk kanë as familje, nuk janë as vet për të votuar dhe kjo shpjegon pse ka marrë është një shpjegim se pse mund të ketë marrë 0 vota ose më saktë nuk kanë marrë asnjë votë. 41% e të gjithë kandidatëve kanë marrë më pak se 10 vota. 41%. Ndërkohë, pothuajse 72% e të gjithë kandidatëve për deputet në këto zgjedhje, të gjitha subjekteve zgjedhore, kanë marrë më pak se 100 vota. Që do të thotë, kanë qenë kryesisht kandidat fiktiv, s'ka pasur garë, s'ka pasur mbështetje. Është historia kryesisht e partive të cilat nuk kanë elektorat, po gjithsesi kandidojnë në çdo lloj zgjedhje parlamentare. Disa të dhëna të tjera, 17 kandidat fitues kanë marrë mbi 10.000 vota nga 140 që janë ulur në kuvendin e Shqipërisë, pra 12% e kandidatëve kanë marrë më shumë se 10.000 vota. 10 kandidat që kanë marrë më pak se 2.000 vota në këto zgjedhje, kanë arritur të sigurojnë mandatin e deputetit, siç e thash, për shkak se ata kanë qenë të preferuar në renditjen partiake. Ndërkohë, 72 kandidat kanë marrë nga 5 deri në 10.000 vota. Për tyre, 56 kanë marrë mandat dhe 16 nuk kanë fituar mandat. Pra 56 deputet kanë arritur në zgjedhje të marrin 5.000 deri në 10.000 vota, 16 për tyre, me gjithse kanë marrë 5.000 deri në 10.000 vota, nuk kanë arritur dot që të sigurojnë mandat në këto zgjedhje. Ndërkohë, 110 kandidat kanë marrë 2 deri në 5.000 vota, pra 110 kandidat kanë marrë 2 deri në 5.000 vota, për tyre 58 kandidat janë bërë deputet, pra kanë fituar mandatin dhe 52 nuk kanë marrë mandat. Pra edhe një herë, këta janë të gjithë të cilët, 110 kandidatët të cilët kanë fituar 2 deri në 5.000 vota. 58 prej tyre janë bërë deputet. Është një numër i vogël për të bërë deputet, relativisht, por ata janë bërë deputet. Në fakt, nga 120 deputetët më të votuar, në këto zgjedhje, nga 140 kandidatët për deputet më të votuar në këto zgjedhje, nëse do rendisim nga i pari tek i fundit për numrin e votave preferenciale të marrë në zgjedhje, 36 prej tyre nuk kanë arritur dot të bëhen deputet, 36 ose 26% e tyre, pra më shumë se 1/4 e tyre, nuk kanë arritur që të bëhen deputet, sepse nuk kanë arritur dot që të thyejnë hersin e partisë ose të marrin të paktën 10.000 vota për të prishur renditjen partiake. Si fundim, ajo që mësuam nga zbatimi në praktikë të sistemit të ri zgjedhor është se së pari, qytetarët duan të votojnë për kandidatët. E dyta, edhe pse ata votojnë për kandidatët, fatkeqësisht listat janë të mbyllura. Edhe pse quhet sistem me lista të hapura, faktikisht renditja partiake është faktori më i rëndësishëm në 98% të rasteve që përcaktojnë se kush bëhet deputet për ato vende të fituara nga partitë apo subjektet përkatëse zgjedhore. E treta, ky sistem krijon barriera artificiale për kandidatët e pavarur duke vendosur atyre një prag kombëtar për të merituar mandatin që mund të fitojnë në një nga qarqet e Shqipërisë. Në së fundi, reanalizimi i sistemit bashkë me metodën dehon të shpërndarjes së mandateve krijon deformime të mëdha të përkthimit të votës popullore në vende në kuvendin e Shqipërisë dhe mbi të gjitha të përkthimit të votës në mandate të fituara për çdo qark të Shqipërisë. Jam bindur se Shqipëria herët avon do t'i hyjë një tjetër reformë zgjedhore. Ajo që është rëndësishme është që të analizohet mirë se çfarë u arrit, çfarë që e mangët, çfarë që e pozitive në zgjedhjet që shkuan për të bërë një reformë e cila të jetë e mirë dhe e duhur. Mbi të gjitha, çdo reformë duhet të bërë në kohë dhe jo të lihet për të bërë pranë zgjedhjeve duke rritur presionin politik dhe duke krijuar probleme të mëdha politike. Ne shpresojmë që me këtë emision kemi ndihmuar sa do pak për të hedhur më shumë informacion mbi meritat edhe të metat e këtij lloji sistemi. Me këtë shpresë, ju uroj natën e mirë dhe mbarësi, unë Eritan Sejamini.